Le diktemi prap pyetjes që në ekran. Pa. Apo jo është ramë votuese. Për mua, mendimi im, jo se ka përndysh, jo se ka përndodhë në gjë, as për mirë, as për keq. Po gjithsesi, kjo që po bën Rama, duke rritur rrogët minimale, duke rritur rrogët mesatare, nuk po i them 5000 lekësh në pensionistëve sepse atë njeriu jep edhe për sevapat. Dakor? Për mua, do i kthehet, nëse ka në plan, siç e ka ai në plan, të rigjatë në pushtet, minimalisht deri në 2029, po pse jo edhe më shumë, nëse ka fuqi. Do i kthehet bumerang. E di pse? Orela, mos i arrit prishmërit njerëzve. Po i arrit shumë, duke i bërë. Nuk sundohen, në thënë se pra, nuk mbahet një popull nën, së thuash, nën tutel, në qofse të i rrit rrogun. Një popull i që i rrit rrogun, normalisht, a i fasat të fillojë të kërkoj më shumë, të vemi të 2000 orë i jasinet. Dhe pasaj e mund të kryoj një gjë, do thua është një Shqipëria, arjan s'kërojët asë gjithë, të kërë s'kërojët. Sa po kundështo me vetën? Sa po kundështo me vetën? Vdesin po të rritohë, vdes!